Kryebashkiaja e Shkodrës Voltana Ademi ka rikonfirmuar Armando Cungun sërish në krye të vllaznisë. Presidenti i klubit Shkodran në një prononcim të dhënë për një të përditshme sportive ka bërë të ditur se është të kënaqur me punën e trajnerit dhe natyrisht që dëshira është që ai të vazhdojë punën me skuadrën dhe për të zbatuar kontratën që ka me klubin deri në verën e vitit 2018. Por ndërkohë vetë trajneri her pas here në deklaratat e tij në muajin e fundit ka lënë të kuptojë se ka pas siguri për të ardhmen e tij në pankinën shkodrane. Ndoshta kjo dileme trajnerit ka shkuar deri tek kryebashkiakja, e cila në prononcimin e saj gjithashtu ka deklaruar se nëse Cungu ka probleme personale, edhe mund të largohet. Nuk dihet nëse kjo është shenjë ndonjë divorci të mundshëm mes palëve, por më shumë të ngjarë, trajneri aktual do të vazhdojë punën me skuadrën. Gjithsesi duhet pritur kthimi i tij nga Greqia, ku ndodhet prej disa ditësh me pushime, për të parë se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Kthimi i tij do të pasohet edhe me një analizë të hollësishme që pritet të zhvillohet në kampin Shkodran me pjesëmarrjen e të gjitha pjesëtarëve të stafit teknik, të drejtuesve të klubit, të bordit mbikëqyrës dhe pse jo edhe të vetë kryebashkiakës. Sezoni që kemi lënë pas ka patur edhe ai jo pak problematika, sidomos në javët e fundit të tij, të cilat u vënë madje në diskutim edhe qëndrimi i skuadrës në Super League. Natyrisht që një situatë e tillë duhet patjetër që të analizohet dhe të nxjerrën përgjithësit për secilin pjesëtar në mënyrë që puna në sezonin e ri të jetë krejt ndryshe, që vllaznia të mos përsërisë të njëjtat gabime që u bën së fundmi.